Njerëz internet se YouTube sa, por sidomos ju ishin shikues të Report Televizion dhe të programit tim Da Sara, sot do të flasim për stand-up comedy. Ndoshta keni dëgjuar për stand-up comedy, ka shumë nga ata që e din se çfarë është, por për ata që nuk e din, sot do të zbulojmë se ç'është stand-up comedy, sa e rëndësishëm është ai për një aktor, dhe mbi të gjitha, se çfarë do të bëhet këtu brenda. Sigurisht që besoj e kuptuat, stand-up comedy janë dy aktorë, Ermela Ruri dhe Marin Orhanasi, i cili është edhe një nga aktorët më të talentuar dhe të njohur tashmë të show Portokalli. Mirë, më mirë se sa të flasun, do flasin njerëzit, do zbulojmë çfarë bëhet aty brenda. Dhe pasoj do bëjmë dhe intervista me të dy këta aktorë. Flasim për stand-up comedy sot. Hajdeni me mua. 1, 2, 3, 4. Që që zotit po do nga mirë mikrofonin, sepse kam një histori shumë tjilë me këtë mikrofonin, dasë me telefonatit ti me bërë unë. Do më thënë gjitha orkestrë, në qajan molle jeti mblodha të gjithë mire. Edhe me këtë rast, po bëja prova për mikrofonin, se edhe foninë kësha gjithë unë. Edhe po bëja 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, u put vjera nga funi salës. Mos i numrot keshe nona të gjithë kanarës, na e bo njëri atë punë. Kështu që pra dhe përbëja provën. Atere, do dojnë mënyrë të veçanë të falenderoja njërin që të kohë poshtë, i cili mbush të këmë që është kushurir im, dhe kur më mbush i mëndin, më kërkoj 10.000 lekë. Do doja shumë që të falenderoja edhe rojen që është tu poshtë, i cili sa më pamë të ku jemër si në hoxha. Edhe nuk e di, asë nuk i gjaj e për zonë, gjaj me sinarën e? Gjaj i qike? E po fati kryus time, me dy për i herë, pra, qa të zëmë? Unë nuk isha parë kur një selfie të tillë, pra ndaj ndalova. Po ne kemi kështu gjendje normale dhe gjendja normale. Mirë, po kur bën një selfie kështu ti nga ato që duhet më duk mirë, si e bën? Nuk di të bëj si pjeshkun. E kuptove pse ndalova këtu ke ty? E pash ishe nona. Nona fare. ke par stand-up comedy të tjera? Po, kam rastisur dhe njerë tjetër, që ka qënë po Marini me dy të tjerë, dhe jemi knaj shumë atë ndrejta. Dhe me thënë, kjo është hera e dytë? Është hera e dytë për mua. E di si koncept çfarë është stand-up comedy dhe kështu që ke ardhur me qef që ta shohësh? Me shumë qef. Mirë, hyjmë shohim dhe pastaj flasim për detajet e tjera. Faleminderit. Faleminderit juve. Rrafs. Ishin dy policë veç civil. Të dy duke ecë për zonën rurale. Dhe e prehori i thot varci, ta më thotë na merri qinj, po se na ke fosi gangsterat e komisariat na merr pa qinj. Po më thotë, "Dhe shohin i bariu." I thot ky, varci bariu. Vaj thot, po e mora vesh se sa kokë dhe në ke ti, thot, do ma farësh një, bari ju kishtë shumë. Po mori thot, 357 cokë ke ti, thot. Bari ju me vete, ta i gjithë këtë budalaj, më rëla, thot. Mere, thot, mere, i ta kapë në krakë, i mori me i. O, dhe, thot, i se kom falë. Po e mora vesh qa punë e boti. A të marfesh atë që more? Po i thot këtë. Po, një të punë o të vla. Po me mora vesh i thot këtë. Po si mos ta mora vesh për ga morë, thot, nga gjithë kopeja ke shku i kapqinir. Emocione mi, ke emocione? Sa ke nga 110? 10, 12, 12. 100 do të 100 i kam. Kam shumë. Do të shtim se, po kështu. Po, vaj. Atë sa desha të bëja pyetjen ma doqe, do me të nështë të rapartë të ty? Jo, për shumë kolegët e mi që më kanë parë mua dhe në teatr, apo në film, apo kështu, të rama ma ti ke përgjera më të ndaja. Është era e parë, është gjithmonë. Unë jam shumë emotive zakonisht. Kam përshtypje që stand-up comedy është një filozofi e vështirë për një aktor. Po. Është pak e vështirë. Është sepse të duhet të mbash më të shumë gjëra, ne nuk jemi mekanikë. A do të thotë në këtë momente gjithë përgjimin e kesë mos të ka ikur? Edhe ka emocionet, ishte sigur që të qekë të kajtë. Është fokus. Po do vi, ja, unë do jem këtu, bashkë me emisionin tim, do të ndjekë, do të shohim që do të vi. Po që a flet kjo stand-up comedy? Kjo imi flet për seksin. Po pse nga që seksi shet? Jo, vetëm për këtë. Sigurisht që është gjithmonë e ketë garantuar, po është... është i gjithë që ne nuk e flasim shumë shpesh, ose e flasim shumë në grup sekret gotash, po herë pasere bëjmë mirë të flasim edhe në publik. Po Ermela po ndje pak si celebrity, bëjnë që kështu? Ta. Se po ndje si celebrity që puna bëjnë fotografie, kupta? Ermela Ruri, aktore,
Deri tani ka provuar të tëra përveç stand-up comedy. Pa, pa. Pse zgjodhe apo si erdhi bashkëpunimi me Marinin? Me Marinin sepse e kam mik, sepse e kam ndjekur edhe në stand-up të tjera dhe ai është shumë i mirë. Edhe un duhet bëja diçka dhe duhet ta bëja me dikë. Edhe un zgjodha Marinin. E vlerësoj shumë këtë sinqeritetin tënd, është i paparë këtë sinqeriteti yt. Dëgjoj tani, edhe një gjë të fundit. Kush është ajo? Që më përshëndet. Është një shoqja ime, është kështu. Po se ma bëri kështu. Nuk ka parë, nuk e ka vënë re që ti më bën. I ka tash të bëj drejt, po. Po mendonim një ditë në Marin, por rinim kohë, por tonë ai ka marrë pushime dhe duam një sa kohë. Jo, ti e pushim. Ka vendosja ime, unë skuqshoj. Edhe por rinim edhe i thash Marin, dëgjoj, do të bëjmë stand-up. Po më tha mua se ai është ekspert i stand-upit, unë është era e parë që po e bëj, kështu. Edhe i thash unë për vetë do të flas për tekstin. Dhe më thonë, imagino unë, ata që njohin e di shumë mirë çne unë me tekstin. Po i për vetë unë s'njoh kështu. Dhe, ta shumë mirë të sa të kasin për amën, për medën, për të. Ju dhe Marjani që bëri këto. E, atë i shkërë, i ramë që ome dhe profilë dhe atë i dhe. Dhe shumë mirë për flasë për tekstin. Atër, dhe, kur pashtë të kronikën, në fakt, e fashë shumë padashi, nuk është të ndodhë që të shumë lajme. Pash për këto skandalet. Edhe për shikoj, a thashë, së të matë, shikoj se si barët seksi në Shqipëria, barët edhe si nivel ekonomik. Të direkt të mërë në mundi një djallë, 30 vjeç, i cili, më fëton mua për të dalë. Po, 30, a, që edhe ma, të unë e feeling Jennifer Lopez, për do të të sëndë. E mori dhe, që mori dhe. Të dalë. A tje këtë amoti është kom dalë. Dalë me të tipin dhe dhe shofë që është shumë, djetë shumë kejgje, gjithkohës, të në qërë ka. Të një normali, kur delë, do pishtë një alkohol, një gotë, pastaja, të shkosh diku, ajo diku ja kushton, është gjithë mojë problem. Shofë që është nangë, dhe në një moment dhe më doqohemi, që do bëjmë? Aji, më do gjimila në ta mua, nuk bëtë që për tonë. O zotë është, po imagino, ta di ishte juve, duhet i kështë apak du dhe kafe të unë. Në karinë që këpër është. Jo, unë jam e sigur që Barcelona nuk djek burë. Baba. Rëmate. Edhe po mendonim kështu. Falë, e ke pa që unë atë ke lagje e Armeda? Gjusë me jam pa brejkë për Barcelona, është kështu që. Hajde, gëtë. Hajde, vazhdo. Edhe ja kështu duke biseduar për seksin, seksi lidhet gjithmonë me meshkujt, me dashurinë. Që që pëse ne ke mundë, shkojmë ke ju mi vini. Po, në fakt është kjo ideja që gjithë mund janë ata që e bëmë qefin, ne, nuk duam. Por ata janë njështra ndërko, po, shiko, nuk kam fajë, shofin këto filmat porno gjatë gjithë kohës, edhe e mendojmë vetën mjeshtra, se në fakt nuk mi afton vetëm një film porno për të ndjerë mjeshtër. Ka njërës në lagje tonë që prishën me Denis Durjan. Dija, pra këta mjeshtrat, e kanë gjithë problemin pasaj të komunikimi, jo? Nuk të trekuin njerë, për shumë bëllë që shiko shpirët se ishte shumë e bukur, t'ju sotë shumë mirë, janë gjithë mund femra. Po ju e hani gjithë mund pasaj në të raste. Jo, dërë të shi unë jo i rë. Po shiko se femra, ma jo, nuk e dija të kanë dorë dhe ty. Po femra, në periudën e parë, kur kryen marrëdhënie seksuale, shtiren. A, kjo është e vërtet, shtiren. Eqë. A, më më tashin, më s'bëni kohë. E, më që më në batë kjo. Se ta të grodi të la. Ja, pra, e vërteta, sekreti i madh i universit të femrës, është, se mjafton që vetëm bëjmë një, ah, në këshu, ah, e në vjerë këta laj. Iku, e ndjen vetën të madh, madhështor, unë jam më i mirë. Po pse më sjena në qyë? Po jo, më jo, më pëthim në këtu, momentet e para. Pastaj më vonë, më vonë, femra. Pozicion. Po, po, merë kontrolin normale, të fillon edhe i bunë qita vetë. Sëse aji, aji, basi ka mbaruar edhe këtë momentin e vetë, që përnë të qunga? Këta flinë gjumë. Po flinë! Shiko, më përpare, mishku i kam punuar më shumë, kam pasunu nga 34 orë në ditë, diçka e ti, se kam fajta statistika, para se këtë përgatitja për të stand-upin. Kurse tani punon më pak dhe prap flinë gjumë, do të tashi se ju jeni dhe të martuara. Vetë mi keni treguar këtë mua për. Se këto që jo të pa martu më zdi gjo, a?
Marini është hera e dytë që unë të ndjek në një stand-up comedy, kjo ishte më shumë si bashkëbisedim, sesa si stand-up comedy. Ishte konceptuar bashk, po ishte një formë ndryshe. Mora spunto nga kjo mbrëmja që bët këtu, që të flasim pak për stand-up comedy, për ata që nuk janë aktor dhe që nuk e njohin shumë si rrym, po themi si filozofi. Çfarë është për aktorin? Çfarë rëndësie ka për aktorin një stand-up comedy? Ka përshtypjen që kam përshtypjen. Përshtypja e parë që lë stand-up comedy është që ndonjëherë është më e vështirë edhe se vetë teatri. E para punë stand-up comedy ndërtohet dhe është ngritur mbi bazat e një autoironie. Duke qenë se është autoironi, çdo gjë bëhet shumë e dashur dhe shumë afinitive për publikun. E dyta është gjatë gjithë kohës monolog. Dhe duke qenë gjatë gjithë kohës monolog, duhet të dish në mënyrë absolute se si ti mbash gjatë spektatorët. Si vjen kjo? Kjo vjen që, do më thëmë, po e thëmë mënyrën mekanike, çdo tre batuta ata duhet mirëpresin diçka. Dhe kjo është asgjë. Dhe kjo e bën shumë të, kjo e bën shumë të vështirë, si për atë që e ka shkruar tekstin, që në rastin konkret është aktori, përgjithsisht janë aktorët ata që e bën, dhe ashtu edhe paq të bukur për ata nëse ai arrin qëllimin. Duke pas parasysh stand-up-et që janë bërë në Shqipëri, është një rrymë e cila është aplikuar përgjithsisht nga aktorët e portokallisë. Atë të shatë thosha, dhe në mënyrë të veçantë ti pjesë të tilla ke bërë brenda portokallisë. Po, po, e para punë edhe brenda portokallisë unë kam pas shumë qejf bëj monologje. Më pëlqen jashtë masës sepse nuk ke ngërçë të llojit, jo ma ktheu batutën partneri, jo s'ma ktheu në kohën e dur, jo si do apresi publiku, reagimin tim, po a i si do apresi reagimin tim, kështu që ti e vetën, nëse ke fuqi aktoriale, talent, për ta shpërfaqë, në mënyrën më të mirë, atëherë ti e ke fituar. Thua që është më kollaj vetën? Në shumë raste, jo, për të, nuk e di, ndoshta nga që e kam aplikuar më shumë monologun, po di shumë aktorë në Portokalli për shumë, aktorë dhe jashtë Portokalli, po në Portokalli në veçanti janë të mirë informuar se si mund bëhet një monolog ose një stand-up. Pa diskutim, që një nga promotorët kryesorë këtu është Altin Basha. Ai e ka nisë me gjithë aktorët. Ai ka ngulë këmbë që aktorët dalin në monologje. Unë vërej që dhe kur hyn në Portokalli një aktor i ri gjithmonë e sprovon, jo e provon, po e sprovon duke e nxjerr veten. Pa diskutim që ajo është. Do të thotë aty tregohet më mirë. Është sfida ajo të bësh një monolog të mirë, material të mirë, ta shkruash ta mendimin e gjithë stafit, pa diskutim. Ta interpretosh dhe ta mash publikun gjallë është në mënyrë absolute sfidë e jashtëzakonshme. Megjithatë si influencë vjen nga Amerika, nëse nuk e bën. Është ka lindur në lokale. Përgjithsisht me stadion nga historiku është në Amerikë aplikohet më shumë se në vendet e tjera, por unë e di nga Londra. Kanë filluar të tregojnë historinë për lokale, në për pabe, dhe aty është zhvilluar. Pastaj është zhvilluar, po tani që po mendoj anglezët edhe shquhen pak për këtë me atë humorin që kanë këtë drejtë. Anglezët janë shumë të rafinuar, shumë të fin në gjithçka që bëjnë, qoftë edhe një film, qoftë edhe një dramaturgji e mirë. A nuk është për aktorin stand-up comedy si një natë për një këngëtar që fiton para? Jo, nuk do thoja. Në klavet e fiton para. Për shembull, më ka ndodhur që kur kam shkuar diku, më kanë thënë kemi këtë sallën e teatrit etj., do e bëjmë një shfaqje të madhe sa para do. Edhe unë i kam bënë një shifër. Oh, jo, ka thënë, po kaq merr çilieta. Dhe nuk ka ardhur për të qesh, çilieta bën detyrën e saj, është këngëtare, po mua më ditë rryli fytyt njësoj se Gjilieta, sa kupton? Kështu që më kam përmendur edhe emra të tjerë, pastaj po ti, ky je, jo, unë nuk jam ai, prandaj nuk po vi. Do të thënë nuk e di me kë po flas në telefon, ka thënë Romir Zalla për shembull. Po, po, ajo puna e Sinan Hoxhës është kështu pse? Është është e mrekullueshme. Sinan Hoxha, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Megjithatë, e aplikoni shpesh Marini këtë formë apo? Është si e përjeton aktori një propozim të tillë që i bëhet për të bërë një stand-up comedy? Përgjithsisht aktorët janë iniciatorët, por në Portokalli këtë iniciativë e ka marrë Altin Basha. Domethënë gjithë aktorët e Portokallisë ka ndërmend të bëj stand-up. E kanë aplikuar disa, e ka aplikuar edhe Elvis Pupa, e ka aplikuar edhe Besart Kallaku, e ka aplikuar Salcano, do të aplikojnë të tjerë me radhë sipas dëshirës, sipas mundësive që kanë për ta bërë një tekst mirë, sigurisht në bashkëpunim me skenaristin dhe me Altinën, po ideja është që të bëjë një tekst mirë, po që teksti i mirë askujt për aktorëve të Portokallisë dhe për këtë jam i bind, qoftë edhe jashtë Portokallie për disa aktor, nuk askujt për këtyre nuk do askush për këtyre nuk do donte që ta bënte një stand-up.
Kur thua një tekst mirë, më vjen në mendje më shumë një temë mirë, sepse nga tema pastaj shtjellohet teksti. Përgjithsisht janë bërë ca tema klishe. Edhe kjo puna meshkuj femra është bërë e të gjithë, por sekreti i kësaj qëndron tek materiali, po pa të materialit mirë është shumë e mirë pritur. Jam vura re që materiali sotëm ishte jo vetëm i mirë, ishte i guximshëm. Është i guximshëm sepse atëherë ndërse do të flasim për guxim, këtë guxim i parë e ka marrë dhe Altini ka bërë më mbrapa një i ka mbledhur gjithë e ka hyrë në diskutim për këtë. Monologu i vaginës. Është fantastike, shfaqje fantastike. Po për këtë që është. Sidomos i bëre nga femra e pastaj. Ajo pastaj i u dha dorë të gjithë për të menduar që e jemi çliru, thyem tabut. Kjo ka qenë thyrja e parë e tabus. Është pa diskutim për një aktor, kushdo qoftë, nëse e ka një material të mirë, nëse i ka dhunti dhe talentin për të përballur vetëm me publikun, është mrekulli. E kujtova. Seksi shet, prandaj seksi. Seksi shet, prandaj seksi. Seksi është një problem, nuk është problem asë shqiptarve, jo vetëm shqiptarve, por është problem global. Do me thënë, teorikisht, flitet shumë, por në praktik nuk do me thënë, me sa di, vitet e fundit është aplikuar dhe për gjimnaze, më duket ka një lëndë, seksologjia, po. Kjo nuk bëhet dhe nuk mund talesh dhe me të, sepse seksi është shumë i brisht për gjithë çiftin. Është gjëja më e brisht për çiftin. Pastaj vin tjera. Është shumë i rëndësishëm për çiftin. Ti thua që më shumë e bën për rëndësinë dhe për mesazhin që lëshon se sa për Jo, nuk mund tallesh dot me një gjë kaq serioze. Domethënë me fjalë të tjera mund të ta thoja që seksi është ajo që mban gjallë një marrëdhënie. Kur thua stand-up comedy, jo domosdoshmërisht njerëzit duhet të qeshin? Se është ajo comedy brapa që stand-up comedy është tjetër gjë. Dhe stand-up është tjetër gjë. Ka njerëz që bëjnë stand-up dhe nuk është e thënë se s'bën që të qeshësh, por ka të vërtetat të mëdha brenda. Nuk përgjithsisht është aplikuar stand-up comedy, me thënë drejtë. Sepse njerëzit nëse do duash të bësh diçka, siç është monodrama, bëj monodram. Stand-up comedy është bërë për të bërë njerëzit të ndjehen mirë, të pinë dy tre gota birë, të rinë rahat, të komunikojnë me tjerët, të bëhen pjesë asaj. Është shumë e rëndësishme që stand-up comedy ti bëj gjithë spektatorët pjesë asaj që vlon, pjesë asaj që thua. Për ne pleq që nuk e kuptojmë noizin, pse nuk bëni ju më shumë stand-up comedy? Ne përpiqemi ti bëjmë gjitha ndër këto edhe stand-up comedy, por ajo që është shumë e rëndësishme është që noizi është pozicionuar shumë mirë në vendin në cilin aplikon muzikën e tij etj. Etj. Është një rrymë që të rinë të duan. Po të aplikohet kështu si thuti stand-up comedy, dije se i thyen dyert. Pra ka shumë kërkesa. Pa diskutim që po. Të paktën ata që e kanë provuar duke filluar nga unë, duke marrë. Unë pash që dhe sonte ishte plotë dhe unë erdha me dëshirë të madhe dhe sa herë kam dëgjuar kam ardhur dhe për shefin tim jo vetëm për të bërë program. Atëre pse nuk ndodh? Në qoftë se nuk ekziston kërkesa juve si aktor nuk mund ta bëni, nuk mund ta propozoni. Ku mbetet gjitha çështja iniciative pasaj? Dikush që do ta promovoj mund të arrijë qëllimet shumë mirë sepse në treg aktor jashtëzakonisht mirë që mund ta bëjnë këtë. Sidomos se po i them her pas here, sidomos në Portokalli. Dhe kjo mund të aplikohet shumë mirë. Siç po e bën Portokallia, po e bën duke pas parasysh që jemi të ngarkuar çdo javë, është një gjë plus e cila rëndon edhe më shumë punën tonë. Kështu që duhet të aplikohet nga të gjithë. Nëse dikush e aplikon, atëherë po. Jemi dakord. Asgjë të keqe nuk ka. Marini, unë nuk e di nëse kjo është intervista parë që bëjmë bashkë, po kaq serioz, edhe kur jemi ulur për qef, nuk të kam dëgjuar. Nuk kam. Jo, sepse vërtet më pëlqen si formë e të paraqiturit aktorit. Ti je në stand-up është mrekullueshme. Është vërtet e mrekullueshme. Domethënë, qoftë edhe një buzëqeshje ja morë dikujt atje, kjo vlen për të gjitha format, vlen për teatrin atë parë duke mbaruar deri tek reagimi i publikut. Ti e pe që ai kuptoi diçka, u bë pjesë jote. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ai të kuptoi dhe nëse mesazhin që ti ke tash përcjellësh, ai e ka përthith, jemi në rregull. Do të thotë që është arritje nga pikpamja aktoriale. Pa diskutim që është arritje. Nëse nuk arrin deri në atë pikë, edhe ti ta quash arritje, atëherë është e kotë. Pra kur flasim për stand-up comedy, ne nuk flasim për një gjë kështu në një lokal. Flasim për një gjë që ka profesionalizëm. Serioze. Po ta e thash në diku më parë që stand-up comedy ka bërë Robert De Niro, Robin Williams dhe ça shikon ti aktorët më nëmër e kanë bërë të gjithë në lokal. Në sallën e teatrit, mos harro Roberto Benigni, ai burri që i ka dhënë Oscarin gjithë Italisë, me atë film të mrekullueshëm që ka La Vita e Bella etj etj, vazhdon të bën stand-up.
Shumë e vërtet dhe me orë të tëra. Me orë të tëra dhe i palodhur, me një mikrofon, me atë kostumin e tij. Un bile atë Roberto Benigni gjithmonë e cilësoi Johnny Spica, më ka pas pëlqyer shumë si personazh që e filmeve atij dhe i them ky Johnny Spica si Spic më rrit 2 orë sken. Rrit 2 orë sken të mbyt. Kështu që është pa diskutim një zhanër shumë i dashur për të gjithë për këdo. Aq më tepër që kur bëhet në ambiente ku është edhe vendi për ta bërë, jo të dalësh te banaku ta bësh, por ta bësh në një skenë e cila është pikërisht për këtë punë. Po ndonjë unë akoma pastaj do bëj pyetje të tjera se dua të dal te aktori, ti je aktor në Shqipëri, sa e vështirë është, si është, ha ma thuaj edhe këtë. Ti je aktor në Shqipëri. Është pak e vështirë sepse sidomos në rastin tim ose në rastin e gjithë kolegëve të mi që punojnë atje në Portokalli, është një punë e palodhshme. Çdo mëngjes më beso, shkojmë në punë çdo mëngjes. Çdo ditë hënë, mbasi kam mbaruar java, shkojmë me fletë të bardha. Atë ditë hënë dhe ditën vazhdim krijohet gjithçka. Ajo që shihet dielën. Është një kohë shumë e shkurtër, por fal Zotit, është një staf i mrekullueshëm, janë të gjithë talentuar. Bashkë me ty, Marini, faleminderit. Faleminderit ti. Ishte biseda më serioze që kisha bërë ndonjëherë në jetën time. Do flasim tash me një aktor kur ka dëgjoz. Po, do të ndjekim. Okej. Okay. Është një histori e shkurtër se si burri kishte si konvencion ose si shenja me gruan për të kryer marrëdhënie para fëmisë. Dhe ishte shumë e thjeshtë kur fërçëllete ky e kuptonte dhe u merrte vesh të shkonin të bënin të kryer marrëdhënie. Filloi ditën kur shkolli ja e dha sinjalin i parë. Lare se çe ka prerë fare. Dhe një ditë po fërçëllente ky, mi po s'po dëgjonte gruaja. Dhe ky thret djalin thotë, "Kishim babi." Thuaj mamit që babi fërçëlleu. E para, e dyta, do lajmë rroba sot të imamit? Kjo ishte konvencioni dytë. Ne ishte shkojnë ati i thotë, jo, mami ka pak punë. Shumë mirë. Mas sa kohë është, vjen mami këse jetë e kuzhina dhe i thotë, burra mos fërshëllevi gjuti? I thotë, gruja mos e vrit menin se i lajmë rrobat me dorë. Mas ma ushët 25 vjetë. Një në tëtë me e shkuj, rezikon në potestëm. Harët kë këtë akullë ti. Kjo është e rëmë për Zotin se ti që edhe në Lëgore, po edhe kur bëshim brëzaret, ka të nëri me i dorë kashmën, me i dorë lëpatën, e me i dorë tjetër bote gjëra tjera. Mrena të, në kanal, e jë të rezikon të. Ore po fjetë për 25 veçarë, plus 25, apo për 25? Se di që 25 veçarë shqiptarë e kanë gjithë shka me tjërës në bëllë për zonë. Marrëdhënim pas gjithë tyre statistikave që të tjeti shumë e që unë jam arve letra, të kohë për seksin e për mishkuj dhe... Pas ka të nga mirë, nuk është të mbërë mund shumë gjëra. Lezova një dy gjëra interesante me këto impotencat. Për shumë, ishin dy që ishin shumë të vetëshme, që shërben edhe për ta, kur varët, lërë të poshtë blokut. Për ta, që konsumohen. Për shumë, ta ishin shumë të rezikuar, për këtë gjë. Ta të bloku? Po, ta të bloku. Po, ti s'ke pa që a fremër është ka ke bloku. Po, pasha zote, njërë e njërë, unë, 400, s'ka pas ko me ullë, me ullë, me ullë, ka njërë në bonë, bonë. Amërcuna! Ishte një aktor anglez, i cili kishte bërë 3000 marrëdhënie seksuale me 3000 femra të ndryshme për 3 vjet. Qysh janove? A ka fleta s'ka fleti, e të s'ne dhe lëgëria? Jo, këtë i për i qarkullatit me një pelerime dhe direkte, ba, në këtë i të për asë përpil për emri. O një pra, pas ka të kumë të gozën blokët të tërë. Marine, kjo është që është jem në eshkojsh, që ju jeni shumë bura vetë që a gjithë kosë, juve edhe këto burje, që koni të regoni edhe të lokali nga që zë, imaginu aty të bushit e një. Mi mrama. Të regon me njëri, dhe i aty poshtë edhe të diqo, unë, nga ora 2, dhe i nërë 5, në në tërë. Imaginu a i komisiu që është në qitur, që e bërë tjeshtë dyre në muaj, në qitë e cikur dhe varë dhe. Ka i në tërë në banjo, për ka në tërë në tërë në Që qa do për ishte e dyta, treta, për tatë? E dyta, ka për ti dhe që që një shkri më samë? Ti mos një gjopi a njerë, dhe një gjopi që më përshmari, e ti i gozi njerëzit, marro punë, shet një emision edukativ, dhe shkri më samë.